Bota e modës së lartë po bëhet gjithnjë e më e qasshme. Çdo kush me një telefon dhe internet mund të ketë një vend në rreshtin e parë të javës së modës, të lidhet me stilistët e preferuar dhe të zhytet në botët virtuale të markave luksoze. Por edhe pse njerëzit po shikojnë, pëlqejnë dhe ndjekin modën më shumë se kurrë, kjo nuk po përkthehet domosdoshmërisht në shitje. Liderët e industrisë po përpiqen të luftojnë ngadalësimin global të luksit dhe po kërkojnë mënyra të reja për të ruajtur rëndësinë, për të rigjallëruar marrëdhëniet me tersit dhe për të përmirësuar bilancin financiar. Ky presion u ndje veçanërisht në shfaqjet pranver-ver 2026 në Paris, ku shumë prej tyre kishin më pak vende për të ftuarit dhe skenografi më të thjeshta se zakonisht, pavarësisht numrit të paprecedent të deputimeve të stilistëve. Por ishte e vështirë të imagjinoje se si secila markë mund të depërtonte përmes zhurmës dhe të arrinte tek njerëzit që përballen me kosto të larta jetese dhe pasiguri në një botë që ndryshon me ritme të shpejta. Por disa shtëpi mode ja dolën. Gjatë javës, stilistët që lanë përshtypje të qëndrueshme krijuan momente që nxitën biseda me kuptim dhe treguan se si ndikimi i modës mund të shtrihet përtej pasarelës dhe të formësojë atë që njerëzit e zakonshëm veshin në rrugë. Ideja që veshjet, sidomos ato të shtrenjta, të duken mirë mbi personin që i vesh, nuk duhet të jetë diçka e re. Megjithatë, vitet e fundit kanë parë disa stilistë të fiksuar pas shprehjes artistike apo efektit tronditës, më shumë se sa dizajnit për publikun e gjerë. Nuk ishte ky rasti në shtëpinë spanjolle Loewe, ku drejtorët bashkëkreativ Jack McCullough dhe Lázaro Hernández prezantuan koleksionin e tyre të parë me pjesë të gëzueshme dhe shumë të veshshme. Deputimi Pier Paolo Pizziolit për Balenciaga e drejtoi mjeshtërisht shtëpinë luksoze larg streetwearit me oversize të mëdha, për të cilin ishte bërë e njohur vitet e fundit dhe e riktheu te rrënjët e saj elegante. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për Michael Ryder të Celine, i cili prezantoi koleksionin e tij të dytë për markën franceze përballë të ftuarve aktor Uma Thurman, Natasha Lyonne, si dhe këngëtarit koreano-jugor Kim Tae-hyung, i njohur profesionalisht si V. Kishte fustane feste që nxirrnin në pa siluetën, pantallona me prerje mashkullore dhe palto të gjata, si dhe triko apo aksesor me logon Triumph të Celine. Ashtu si deputimi i Ryder gjatë shfaqjeve për meshkuj në korrik, stilet për femra ndieshin preppy dhe klasike, duke reflektuar përvojën e tij si amerikan, dikur designer për Polo Ralph Lauren në Paris. Disa modele ecnin me xhaketat dhe çantat e futura nën krah, duke krijuar një imazh të afërt të një personi në lëvizje. Në prapasken, Ryder tha se kishte punuar njëkohësisht në koleksionet për meshkuj dhe femra, ndaj ndjesia e vazhdueshmërisë dhe dëshira për përjetësi dhe koherencë ishte e pranishme. Nuk do të jemi kurrë një markë që kalon nga një koncept në tjetrin, tha ai. Ndoshta nuk je personi që vesh gjën më të çuditshme që të del përpara, por do të kesh palton më të mirë,
dhe tonin e duhur për ta veshur. Rider tha se kishte vendosur theksin te krijimi i diçkaje që zgjat dhe shtoi se ka një seriozitet te Selin që e vlerëson shumë.